atë rëmbim dhe atë video live e nxitet ti apo nuk e gisht në këtë në rëmbimin e Kozakut? Çfarë rëmbimi mor plako, çfarë rëmbimi, se vërtet e kanë bën këtë rëmbimin ka një muaj na kanë çmuar. Rëmbimi një personi bëhet o për lek ose për gjë, qohet mal, masakrohet, Kozakun thjesht futen në makinë, futen pesë shkulla një lagje me matan, edhe ka qëllu, ka marrë në telefon. Pra ishte për t'i dhënë një leksion, po thua, vetëm për t'i dhënë një mësim. Po tani që mos ngritë një nga fisi edhe shkojtë të avrisë, e kuptoj. Më mje zgjodhen, zgjodhen shoket, mje që fusë një dy shpulla, që do me thani, i kishtë okay. Të i kalu sa gjona, që Fabio, taj nuk të duro. E qartë, doni t'i jepit një mësim edhe ta pësonte edhe publikisht, e kuptova, nuk ishte rëmbim edhe një gjithë të fundit. Jo, lutem shumë, atë atë për publikisht nuk ju ka bë, gabimisht ju ka bë nga i momentin, nga gjitha të tonë. Duke i parë shoket mirë, gjitha të qara, gjitha të gjëra, ju ka bë, do më thënë atë moment, si ta sëmë, nga adrenalina ja kanë bërë. Po, ka qenë një veprimi rëmbyer, ka qenë veprimi rëmbyer, nuk është menduar gjatë. Që t'i bënin që prishim imazin, dikush tjetër, masë... Tani jeni shok, tani jeni, i keni shëshuar gjëra, gjdo gjë okej, mes jush. Nuk jam shoku, masë... E kuptova. Kam si me qenë shok, po thjesht ne në lirë, unë njësë ati i kam shok, i kam miqë, kemi janë në miqë pjatë të mburë. Oke, një gjithë të fundit që fëse mundem. Këtë gjithë kam baru, e kuptëm si për atë, si për mu. E qartë, e qartë. Pasaj me zgjatë më amë këtë mua besë. Fabio, ndjenë se neve në ikin sekundat edhe koha televizive është të mërshme. Një gjithë të fundit, me që i përmënde që pak më rëpara të rinjë, të thejë punë shëmbullit të rinjëve, dhe më duhet me pas kujdesi japim shëmbullit të rinjëve. Ty të ndjekin shumë edhe në rjetet sociale, nuk e di nëse janë faqet e tua vërtet ato, apo i kanë hapur njerëzit. Unë nuk kam si janë burg, po i përdor vaji që i kam në mërtim. E kuptova, jo, desha të them, qëfar do t'i thuash me një fjalit lutem të rinjve, të cilët mund t'jenë në varfëri, mund t'jenë në kushtet vështira, e tjerë tjerë, ti qëndrojnë largë rrugës e krimit, apo jo? Normale, tani i kanë gjithë kushtet, me shku më shkollë, ne atës kemi pas asë gjë, të shkollohen, mos meren me budalisit e internetit, shikoj dhe i racizm të madhe kupton me Serbinë, me Kosovën, në përmjet një i tjetit, në rrjetët sociale, që kur du më hangër me një i tjetit, e kupton. Ka shumë dhunë, pra. Nuk tregojnë dhamët në për internet.